Si është ajo, we're gonna wake you up. Mirë mëgjes që të gjithë, mirë se vini, është hën 21 tetor 2024. Wake up ishi hapur edhe për mëgjesin e sotëm. E për këtë javë duhet them është Blendi Salek në studio bashkë me Engjina Sufin dhe Neada Muçaj. Mirë mëgjesit të gjithëve, javë sa më të mbarë në vazhdim. Mirë mëgjesit ja. Jeni ju e goca, jeni shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit ju, faleminderit ju. Faleminderit. Duke shumë mirë. Faleminderit. Bën shoqjet me syrin edhe më duket shumë. Më pëlqen komplimentin që vesh kështu. Faleminderit. Jago, shumë e kombëtar. E mira, mirë. Kështu jam serioz nga mesi i lart, më të drejtë. Me tuta poshtë, me tuta poshtë. Me tuta. Ah, me tuta. Me pantallona. Me pantallona po. Pantallona. Jo, me jeans, nuk e kam ato. Jo, janë jeans, janë pantallona, po janë si janë tut-tut. Janë si tut, janë me elastik shumë në fund të këmbëve. Po janë si cargo stylish. Shumë stylish. Se sot të ishte ideja që duat shkojmë palesër pasaj dhe duat vesh këto atletet se më duhem për palesër, do më nëse duat i merin qantë. Pa, dhe ke kombinuar direkt. Edhe thash atletet duat i vesh. Zënë shumë vënda të jo. Edhe, exakt, kështu që unë vishem në praktik, do më të një në teori. Si para teori. Prind, do më të. Po ti më pëlqen me këtë gjën që ke veshur, edhe ti më pëlqen shumë me këtë gjën që ke veshur, janë të ndryshme. Kjo në qikat si retro, in qik. Ashtu është. Po, duket si një pije me gaz. Pa. Që se themi do temrin. Nuk e them do temrin. Çfarë është pije me gaz? Që është kuqe. E kuptova. Është më njëra në botë, po. Pa sheqer. Të shkon e kuqe goxha. Kështu që me dy gonca të zonë studio, do ta mbajmë në ajër edhe sot, në ajër në kuptimin on air si thua. Shumë gjëra shumë. Noj. Si e kaluat fundjavën? Unë shtrir. Shtrir. Mirë shpresoj. Shtrir nga qefi, po. Jo, nga qefi. Hallë. Mirë do ishte ishte nga qefi, po. Jo, ishte hallë. Faleminderit. Çohesha, pastaj shtrisha, pra. Hajde, ne. Ishte nga qefi. Se do luan nesër shurin shtrir gjithë. Dhe thoshte më lumtur. Tha më lumtur. Po ishte nga qefi. Shtrir. Ishte thjesht shtrir. Ishte shtrir. Çka ke parë atë? Netflix po. Ë. Netflix. Çka ke parë? Çka ke parë? Çka ke parë vetëm atë logon. Dum. More është ky eksperimenti Love is Blind. Është nuk e di çfarë është kjo. Është shumë interesant. Është një reality show ku mbiten çuna dhe goca, të cilët nuk e shohin njëri tjetrin, por nëse arrin të lidhen, pra lidhen emocionalisht dhe shpirtërisht. Dhe thjesht ne që më duket shumë eksperiment interesant. Derisa shihen, domethënë. Ka dhe çifte që zgjasin, ka dhe ca që nuk zgjasin, varet. Momenti që shihen, më duket shumë interesant, nuk duhet ta vazhdoj të marr dhënie. Kot, domethënë. Përfitimi gjithmonë ja kalon realitetit. Sa do i bukur të jetë realiteti. Okej, mund të ketë edhe surprizë në të kundërt. Ti kupton çfarë vlerësojnë njerëzit pasaj? Parashitja apo trurin e dikujt? Është eksperiment interesant. Në vërtet. Domethënë, fakti që ti nuk e shoh personin përballë. Mund të jetë nga, ku diun tani, nga personaliteti, karakteri, i shkëlqyer, mendja i bukurit botës, po themi, edhe ti krijon një imazh. Edhe del pasaj që s'është, jo, është gjë të tjerë për shembull. Çfarë? Që është kungull. Jo. Është edhe periudha kungull tani. Po prandaj them, si kemi Halloweenin. Byrek me kungull për të tërë. Duhet më marr një, duhet më marr një kungull. Atë më tha gruaja, t'ia marrim ta para se të mbarojnë, tash nuk mbarojnë, se ka shumë kungull. Ish plot me kungull. Shikoj po. Edhe mbarojnë. Po bëjnë atë. A thua? Hapin ato syt. E kemi bërë po, shumë bukur ajo. Se kënaqje. Edhe farat mund të përdoren, nuk e. Jo, farat janë super. Nuk e rekomandoj, se ka një çik pun, domethënë që të merresh shumë. Po tani. Kur ka të gatshme. Do ti marrësh ti shpëlash ti thash. E marrim kungullin. Ua, blen. Këto farat. Pusim gishtat brënda, gjerim gjithë farat e kungullit. Vendur ka bubim i Lori kafe. DJ Vini nga kërkoj një përshëndetje speciale këtë mëgjes. Për DJ Vini. Se këtë këngën e vurit DJ Vini, rëshkiti dorën e ty të vogël, dhe shtiti butoni. Dhe thashtë do të vini, ma. Dhe thashtë në. Butonin i temi tani, butonin. Okej, shumë mirë, ma. Ose, u skuq DJ Vini, a rita daloj këtu. Si shtë ndodhën në një herë. Kapi një qikën e gjinë, Vini, kapi pak vetë. Ashtë me drita blu, duke të i kuqa. Po gjithsesi. Okej. Jemi me pyetjen e ditës. Po, kalojmë te pyetja e ditës, se ndryshe nuk dim ku do shkojmë. Jemi vonë. Çfarë është diçka që ka dashur? S'marrën kur kjo. Edhe motin kështu do bëj vetë. Çfarë është diçka që ka dalë nga përdorimi 20 vjetët e fundit? Pra çfarë është diçka? Cipa. Ja 20 vite po. Do të thamë çfarë është diçka që ka dalë nga përdorimi 20 vjetët e fundit. Kjo është pyetja e ditës. Për sot ju mund ta shkruani në 069442873. Çfarë mendoni ju? E nuk e di unë. Sinqeriteti. Ja lexojmë komentet që shpëtojmë. Josifi thotë ka humbur humanizmi, respekti, sinqeriteti e shumë vlera tradicionale të njerëzve tan.
ky është shqetësim për të. Pavlina thot, rregulli në shtëpi sot është kthyer në një han pa zot, që qejf të shohësh këtë shtëpi ku dominon rregulli, ke qejf të shohësh këtë shtëpi ku dominon rregulli pasërtia çdo gjë në vendin e vet. Në Instagram janë, në shpitin Instagram janë ashtu, po, këto që bëjnë kështu. Kozeta thot dashuria, respekti, toleranca, mirëkuptimi dhe nderi. Ndershmëria, sinqeriteti, kultura, inteligjenca, dashuria, respekti, thot Irena. Tani ne kështu jemi filozofik. Basetat e gjata, thot Iliri. Basetat, po. Nga moda. Basetat. Ai modeli bishpum, modeli bishpum. Dhe ne do modelin bishpum. Është shumë mirë që ka dalë nga moda, që gjithmonë jashtë mode, thjesht është paralel me modën. Po ai modeli koktas. E kemi pasur që të vinin tasë në të prisim tokën. Sa i bukur është ai kalamari vegjël. Koktas, ku ti kam mënyrë tasë. Është gjerman. Po, mo tas gogut i kanë prerë flokët kalamarëve. Po, sigurisht. Flokët kapelon të çunave, sidomos kur janë blond dhe kanë ato flokët e gjata. Form tasi. Çfarë përdoren më pak këto kohë fundit për këto, sigurisht, se mund të shihim ato të zakonshmend. Kanë dalë nga përdorimi magnetofonët për shembull. Dikur kishte magnetofon atë blen me dritat kuqe është ila gjëra që ndizeshin kështu. Tani njerëzit nuk kanë më magnetofona, nuk kanë më madje edhe stereot, i kanë gjën stereot e mira, po e quaj. Kto që vijeshin me implant, që quheshin, ku ti kishe një për CD, një për këto me receiver me gjëra siç se po i flas tash me gjuhën e atyre andej, edhe ti blie një stereo të madhe, blie ca speaker atë mirë që bëjnë. Tani s'kam më gjithë dëgjojnë me celular, me kufi, me kështu. Për shembull, është se më kujtova ja rikthyer te radio, gjithmonë më shumë njerëzit po blejnë radio qoftë edhe për estetik. Po. Në shtëpinë e tyre për dekor, po shumica prej tyre edhe punojnë. Punojnë mirë, punojnë. Çfarë punojnë? Çfarë punojnë? Se ndisë fundi. Një biçim radio kështu. Është vërtet. Ajo edhe radiot, kanë filluar të rikthehen, po. Se di jeni dekord me këtë, bashkimi thotë ka dalë nga qarkullimi brisku i rrojes. Tani s'ka nevojë thotë të rruhen sepse janë bërë të gjithë me mjekra. Po është vërtet. Po më mirë se ka brisje ende. Ka brisje se kemi për pjesën. E kanë për form, për model. Pjesën poshtë pastaj, por po heqin to këtu se bën pastaj si zogu kush verd. Më pak brisje se kur. Edhe shkuma pastaj gjithashtu se shkojnë dorë dorës ato, nuk e duhet ai shumë. Gjithsesi, na shkruanin se çfarë ka dalë nga përdorimi këto 20 vjetët e fundit, gjëra që dikur i përdornim edhe që ishin kudo, por që koha, ndryshime teknologjike ndoshta i kanë se e parë që kishin marrë tek respekti, tek dashuria, tek këto gjërat që mendoj që janë, por duhet i kërkosh pak më shumë, pak më thellë, ndoshta në vende të tjera. Po. Pak më shumë, pak më thellë. Po, blendi po, po. Më shpejt, pak më fort. A do të them edhe disa të tjera? Jo filozofike. Ervini thot, fërnella me vajgur, dushi me vajgur. Fshesa e shqopës. Me lloj vajguri ka dalë nga përdorimi. Trasta e leckës, soba me dru në qytet, shamia e leckës, shalli pionierit, përparësia dhe jaka e nxënësve, ora e punës me dru, ora e punës me metal, karroca me guzhinjeta, me hongër kumlla ke pema komshiut. O sa qef. Loja me kopaca e të tjerë ka sa të duash. Loja me kopaca, prit çan kopaca do blendi. Kopacat janë kopsa të ndaja. A kopsa ndaja, okay. Me kopaca. Kopaca. Është shtuar kafshëria. Dashi me naft ka dal. Dushi me naft. Dushi me naft. Pastaj dush me naft. Dash elektrik, okay, po dash me naft. Dush me vajguri. Dashi që karikojm poshtë. Paska ide, kështu që na shkruani 069 442 883 është. Unë e legjat natës. Që nëse ka njerëz që quhen Dashi. Babimi bari. Po. Ju duam shumë Dashur, këto që jeni, jeni shumë të mirë. Ju përshëndesim. Dashamir, Dashnor, se ka, vaje si quhen. Po, ka shumë derivate, po. Tash kur e ke Dashnor, quhen Nori apo Dashi? Dashi prapë. Dashamir mund të jetë Miri ose Dashi. Po Dashi ka lezet se ka. Kur bën gabime, thrasin Dashi. Kur sillesh mirë, Nori. Po. Po zot. Bart. Kemi humor. Kemi të zmeshëm, do të thotë. Kemi shumë humor. Po, varen, ku varen. Nëse, oke, okay, se ishim të deshët edhe në, po diku. Diku të varen vërtet. Kthehemi mbas pak, na falni, do të vazhdojmë programin, po vetëm mbas pak. Ka një mbledhje të vogël, bëjmë një mbledhje të vogël. Po, po. Mos hajde. Ne rikthehemi në studio, është momenti tani të jemi me parashikimin e motit për këtë fillim jave. Për këtë të hënë moti do të jetë i kthjellët dhe me kozgjatjet e orëve me diell si dhe alternime vranësirash, të cilat do të jenë të përqendruara kryesisht në relievet malore. Rreshtet e shiut parashikohen vetëm ditën e premte në veri të vendit me intensitet të ulët dhe në mënyrë lokale. Kalojmë pak tani edhe tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Shohim që Prishtina zgjohet me temperatura 3 deri në 18 gradë Celsius, Podgorica 11 deri në 24 gradë Celsius, Athina 14 deri në 23 gradë Celsius dhe Shkupi 6 deri në 21 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 21 tetor. Dhe tani pyetja e pamundur. Piri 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 biri piri di dam bum bum di dam bim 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 bim
Pyetja e pamundur për sot. 19% prej nesh nuk e kanë të mirë këtë. Qysh? Dhe e pranojnë. Qysh? Nuk e kanë të mirë. Sa kanë gjë? Nuk ju punon për shembull. Kjo gjë. Nuk e kanë të mirë, ashtu siç do duhej si pjesa tjetër. Që mburren për këtë gjë, këta nuk e kanë të mirë. Se kam, thotë ç'a të bëj? Çike këto pyetje. E kanë vazhdimisht të prishur. Ashtu e kanë. Po. Top top. Nëse çfarë mund të jetë? Kjo që pyesun sot, pyetja e pamundur, 19% prej nesh thonë që nuk e kanë të mirë këtë. I fell in love with an alien. 069-442-8873. Pse me alien ti? Mbaron njerëzit? Po, si, janë boring, thakë po. Të mërzishëm. Kam kaluar ndë nga Mars, nga Hena. Po, besha ka, se me pyetje po e përgjigje, ma valë këtu një. Me pyetjen e pamundur sot, fitoni një kupon nga Enzo Atini në vlerën e 100 eurove. 19% prej nesh thonë që nuk e kanë të mirë këtë. Po, i çfarë? Çfarë mund të jetë? Blendi fut në mendime. O futan në mendime me thënë. Blendi ka një unicorn në kasën e telefonit të tij. Po, Blendi. Ke marr telefonin e gocës? Edhe një karamele. Goca ka marr telefonin tim. Edhe një gjit unicorn babit. Po, kishë gjetur, kishë kërkoi, ka i ka vënë vet ashtu kishë. Është fat të mirë. Po, edhe edhe është kështu. Edhe ti nuk je sa babai më i bukur. Çel biseda. Karam. Kur ti ke qenë goca? Po. Ai dini goca që ti ke fëmijë? Un kam. Po, sigurisht, sigurisht. Kemi një orë shpëpim kafe? Okej. Frank Smith tregohet ishte një person i cili u ngjit në malin Everest, ishte i pari që arriti majën e Everestit në vitin 1933. Dhe shumë nga këta njerëz që janë ngjitur në Everest tregojnë që është një përvojë e jashtëzakonshme. Tregojnë për atë që quhet sindroma e njeriu tjetër. Oh, futeni pak veten në botën e këtyre tani. Sindroma e njeriu tjetër. Ka një film me Mount Everest po. Ka shumë filma po. Jo, sindroma e njeriu tjetër është kur ti je duke hequr të zi dhe ullirit në një farë mënyre. Dhe është ajo përpjekja titane sepse o do ecësh o do mbesësh në Everest dhe shumë nga ata që janë ngjitur kanë mbetur atje dhe fatkeqësisht i shikon se ata janë të ngrirë. Pra ke kufomat aty. Po, janë se nuk kanë mundur as të heqin. Po, është kështu të freskët sepse është lartësia, është i ftohtë këto, nuk ndodh ndonjë gjë, nuk dekompozohen. Po gjithsesi sindroma e njeriu tjetër është sindroma e dikujt që ta imagjinojnë, shohin sikur dikush të inkurajon, edhe të mëson se çfarë duhet të bësh. Të thotë duhet të biesh këtej, duhet të biesh andej. Tani kjo mund të jetë halucinacion komplet, se po, nuk ka nga vështirësia nuk ka ndonjë pom, por që ta flasin me dikë, është dikush që inkurajon, që thotë edhe pak, neada edhe pak. Është zëri i brendshëm i tyre. Edhe pak. Edhe rike. Edhe po mund të jetë, mund të jetë sindroma rikes mund të quhet në të ardhmen. Por që qen ka kjo. Po shikoj mund të jetë dhe zoti, mund të jetë po them që merr një formë ashtu, por pa provuar se mund të jetë vërtet. Po tash provojm sigur pak pyesim gjë që bëhet zgjur në shumë tanse se do ta provojm. Po, ai është ngjitur. Është ngjitur po, është ngjitur, jo vetëm ai. Një grup shqiptarësh atje. Na trego kusht ka folur. Paska apo s'nuk paska, po ai është njeriu që mund na thotë se nuk njeh ndonjë tjetër. Jam i sigurt janë disa, po që janë ngjitur aq lart apo që kanë bërë ngjitje të gjashme, po ideja është që kur ti je në vështirësi edhe është një luftë për jetë vdekje, të ecësh apo të mos ecësh në këtë aventurë të çmendur edhe të mrekullueshme njëkohësisht, dikush të flet. Dikush vjen atje ose ti e përfituron dhe këta kur kanë ndar me njëri tjetrin pastaj që kanë pasur provoja të ngjashme, duket që edhe ajo çfarë kanë përjetuar ka qenë shumë e ngjashme. Oh. Domethënë që kishte zërin e kishte kështu sindroma njeriu tjetër. Mund të jetë, mund të jetë. Po them është Zoti që i flet. Nuk është çuditë. Në momentet vështira, unë besoj këtë gjë forcën brenda vetes. Njeriu. Do kalojmë në muzikë shqiptare. Do kalojmë në. Jo, jo. Kemi këngën e ditës. Do kalojmë këngën e ditës. Sa harrova që Blendi i hëngri minutat që parë. Jo, si hëngri Blendi minutat. E nuk hëngri Blendi, hëngri Blendi. Hëngri Blendi. Tani. Është Taylor Swift, e cila në datën 21 tetor 2022 nxjerr albumin e saj të 10 që quhet Midnights dhe thyen rekordin e Spotify për më shumë luajtje të kësaj kënge ose të këngëve të albumit në një ditë të vetme. Domethënë del albumi Spotify breaking the record Taylor Swift. Do të ndaj një informacion me ju. Ja, sigurisht do bëjmë lojë me Lalin. Kemi të pafaqur se do të bëhet çfarë foja se po presin. Janë katër burra që po presin aty. Mirë, mirë, po të lutem. Ajo është kur mbasi bëjmë këtë neve, na duhet ai momenti që të marrin telefon ato dhe na vlen kjo pastaj e ke presur. Mirë, mirë, blen se flasim kokos. Hajde. Atëherë, tani është koha për të paftuarin, le të presë Enzi, s'ka problem. Mos u mërzisni se Enzi nuk mërzitet. 24 hours Enzi, si ka ajo.
po. Website-i. Atëherë, gati tani për të paftuarin është loja. Sapo më doli, më doli ti këtu 24 orë, kishin dhënë. Është faqe po që ka një gjë. Ti hequr mua, hequr në anën gjithandej, domethënë. Jo, mua çoç më fusin aty. Nuk e di, mua s'ka futur si. Normal se shëftim hiq informacionin për goca ajo faqe. Shikon them ti më hoqe informacionin, ata s'të fusin te faqja ime. Ta hoqa. Atëherë tek i paftuari për mëngjesin e sotëm, ne kemi 4 opsione për ju dhe do të shikojmë se cili prej tyre është i paftuari. Nëse ja dilni, do të fitoni sot 100 euro për të Kiss Den, 100 euro për të Kiss Den për atë që do të qëmtoj të paftuarin midis. Të qëmtoj. Të qëmtoj, për të qëmtoj ta. E qëmtoni. E qëmtoni. Po. Është djalë lexuar, nuk ka llafe këtu. Është Shqipe, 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 Ismail Kadares, hajde. Po, Ismail, Ismail. Shkem me Ismailin, lërë. Lërë, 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 lërë. Adere, i pari është Shakespeare-i. Sepse jemi me që jemi të Ismaili, jemi të kë... Qash përthimi kë? Shakespeare-i, një. Tolstoj. Da. Hemingway. Tre. Orwell. Kotër. Pra këto e në 4 opcionet, ju do të zhjithni antë që është i paftuar i midis tyre. Shakespeare, një. Tolstoj, dy. Hemingway 3 dhe Orwell 4. Kush prej tyre mendoni se nuk përket me të tjerët? Cili prej tyre nuk duhet ishte në këtë listë ose është pak ndryshe? Pak të ngjejani një kleç këtë vogël dhe dërgoni mesazhet tuaja tani 0694428703 0694428. Dhe kujdes, kur të luajmë në studio së bashku ka një pyetje që ju pret, po ti kush je? Nuk duhet thoni as jo, emrin, jo. As gjë tjetër, as mirëmëngjesi, as natën e mirë, thjesht i paftuari ose e paftuara. Edhe një tjetër, pra Shakespeare, Tolstoj, Hemingway apo Orwell? Shakespeare, Tolstoj, Hemingway apo Orwell? 100 euro tek Isdent për atë që do të vi me përgjigjen e saktë dhe do të deklaroj veten si paftuari pa kompon. Okej, okay, Angie. Jeni gati? Gati, gati. Do doja që të ndaja me ju të gjithë dhe me të dy këtu në studio, sigurisht. Faleminderit. 5 artistet femra më të pasura në botë. Kemi një nuancë se kush mund të jetë. Tani nga pesa. Nisë nga pesa. Nga fundi. E pesta është Celine Dion. Oh. Po, na jepni çfarë që interesante. Ka një pasuri prej 550 milion dollarësh. Shumë pak. Vogla. Shumë pak. E katërta. Oh, easy help me. Beyoncé. Oh, e katërta. 760 milion dollar. Paska rënë çik. Pasuria. Ndoshta nga ky. I didit pazarin si të ka prishur pun. Po. E treta. E treta. Madonna. Oh, diva. 850 milion dollar ka pasuri kjo çup. Po kjo si i bën lekët? Ajo duke trembur kalamaj. Ni Madonna po ajo bukur. Me thënë drejtën. E dyta. E dyta. Rihanna. E meriton. 1.4 miliard dollar. E meriton. 1.4 miliard. 4 miliard dollar. Po bën para kjo vajzë. Kemë rënë këto që bën biznes. Të gjitha të merituara. Dalin mirë. Dhe në vend të parë. E mendoni se kush? Ajo, një bjonde. Taylor Swift. Po të lutem. Në vend të parë me 1.6 miliard dollar pasuri. U bë sa ka. Heshtja ra. 1.6, vetëm 1.6 ka deri tani. Nuk kisha menduar ndoshta edhe më shumë, por kjo vetëm sapo ka filluar. Shumë re. U bëja 20 vite që sapo ka filluar. Sa hapi ta ndonjë biznes. Madonna sa vjet u bë? Ore dhe ta mendosh se sa fluturon me chartera Taylor Swift që janë ankuar, se fluturon shumë ndot ambientin, imagjino sa le garxhon. Në këmbë. Me kain. Alo, mirëmëngjes. Po. Si je? Mirë. A dëgjove këtë lajmin? Domethënë Taylor Swift 1.6 miliard dollar. Pasuri. Me kë do lidheshe nga këto gratë? Ka punuar, ka punuar. Edhe ti ke punuar sotri, edhe unë kam punuar. Ne punojmë, po punojmë. Çfarë? Po si e shohim hajrin? Me zi paguim kredin në fund. Ti ç'a punë bën për shembull? Me ç'a punë merresh? Unë në bank. Në bank, ja. Ky llogarit to po. Ka një mënyrë. Ka një mënyrë të bësh pasur. Ka llogaritë këtyre. Hajde vjedhim në bank. Klasim bravo po. Hajde. Po ket një kështu. Gërmojm si kasa de papel. Hajde bëm kasa de papel. Tani, i dashur zotri, sot në mëngjes je ja rrugës për në bank apo po shkasa de papel zeza. Kush të lë? Lëra. Jo, po flisja ndërkohë. Kemi një lojë. Burgun e fjerit e di se ku është, pyet Nada. Jo, mos e di. E di, po nuk e preferoj, nuk e preferoj. Ne se preferojmë. Ri me hap, ja ku jemi na lë zoti kështu, s'kemi nevojë për Taylor Swiftin e dëgjojmë. Sa është tym butonin knon ajo për ne. Kështu që atëre kishim Shakespeare-in, Tolstoy-in, Hemingway-in dhe Orwell-in. Tolstoy. Tolstoy është saktë. Po. Pa mirë që fitove. Po pse mendon që është Tolstoj? Në të tjerët janë anglezë, kurse ky është suedez. Mirë, Hemingwayin e kanë edhe veprat. I ka shkruar Tolstoj është suedez. Tolstoj është rus. Rus po. Rus.
Ruski. Ka shkruar në rusisht. Ruski, okay, ruski. Da, da. Shikon. Da, da. Po, është saktë. Tani përgjigjja e saktë do ishte në të gjithë ta shkruajnë anglisht. Hemingway është gjithashtu amerikan, kështu që nuk është anglisht siç ishte Shakespeare dhe në anën tjetër Orwell. Po, veprat i ka rusisht. Por kanë shkruar në gjuhën angleze, i vetmi që nuk ka shkruar në gjuhën angleze, por në rusisht në rastin e Tolstojit, është Tolstoi vet. Kështu që Lev Tolstoi është përgjigjja e saktë. Po ti kush je? Unë jam jo faktuari. Tash se tha emrin. Unë mendua pak. Në një moment tash se do thoshte emrin e vet. Po mirë, emri yt cili është? Tamam, Gendi. Gendi, mirë Gendi. Pra, Gëzohemi, ke fituar ti të paftuarin për sot. Gendi, 100 euro për t'i shpenzuar te Kiss Dent janë të tuat. Mund t'i përdorësh vet, mund t'i përdori familja, fëmijët. Ka shërbime për të gjithë tek Kiss Dent dhe është një klinik fantastike, realisht është. Kështu që urime. Ose dhe mund t'i dhuroni. Po, kemi sa që fitojnë vazhdimisht. Mund të dorojmë kupona. Patjetër. Bëni një gest të mirë, dorojmë. Patjetër, ndonjë italian që vjen për të bërë dhëmbët. Ta kanë më shumë. Mjaftë mbargent, faleminderit. Ciao, gjithë të mirat. Edhe juve gjithë të mirat. Faleminderit agenti fitues e gjeti Tolstoin midis. A kemi kohë? Kemi, sa dush. Ta thuash. Ka një material shumë të lezetshëm, kjo është nga The New York Mag, e cila tregon zakonet e përditshme tona që ne bëjmë çfarë thon ato për personalitetin ton. Të lësh enët në lavaman. Pra, ham drekën, e marrim atë pjatën dhe vendosim lavaman. Kjo do të thotë që ti je një person që ja vështirëson jetën vetes. E lë pirgun e punëve të rritet dhe ke frikë të japësh zgjidhje të shpejtë. Je një person që zakonisht i zvarrit gjërat deri në pikën që dikush tjetër vjen edhe i bën këto punë për ty. Tani një sekond, Sa e bëni ju këtë? Jo, më çnë. Unë me pjatën lavaman e bëj. Ta bëj dot. E bëj një çik. Derisa bëj. Ktu e gjej veten unë. Duhet bëj një kështu, domethënë duhet bëj një pirg me pjatën. Po kam një arsye që ti fus lavastovile, mo jo, sa kam qesh. Po do të bëj shumë. I lini kanatat e dollapit hapur sa herë që merrni diçka nga dollapi. Kjo do të thotë që ti je një person edhe i guximshëm, po edhe frikacak. Ti bën punë të vogla shumë mirë, por projekteve të mëdha ju trembe shumë. Ti nuk i beson thënies nëse një derë të mbyllet hapet një tjetër sepse ke frikë mos zgënjehesh nga vendimet që do të marrësh. Unë urrej këtë gjën, se duket gjëja shumë e pasiste mua kur rrin dollapet domethënë shumë kanale të hapur, ca të ngritura kështu përpjet, edhe si gojë të hapura gjithandaj. Mbyllet shkretën. Patjetër. Në jetën tënde mbizotron pyetja po sikur dhe trut në vend të vin vetëm kur përplasesh me kanatën e këtij dollapi. Mirë do ishte ta vini imi. E fundit, ti e lë kafshatën e fundit në pjatë. Ti e lë lugën e fundit sepse je shumë e fokusuar te vetja, je i tengopur dhe nuk mendon asnjëherë për të tjerët, nuk e bën zemrën ngurë, thua ta han dhe këta se gjuna. Ti jeton për momentin, por kur duhet të përballesh me pasojat e sjelljeve të tua, ti thua nuk është problemi im, ndërkohë që e bër problemi të gjithëve. Qëçja un hapja atën time ka lutje tjetra. Nëse lë pjatat në lavaman dhe nuk i lan, ëh? Se është ai rregulli, pa e parë punës ka të bëjë dhe çka ke ngrën. Ja, ça drega janë aq të fuqishme, saqë nuk vri dot më në këmbë për të blar pjatat, mbas thua do blejmi së gjum. Pasaj do të bëjmë ato pjatat. Mbas avash po. Bëhemi shumë. Miza, vazhdi se ne jetojmë në. Ne nuk jetojmë në stall. Kur bëhet pirë, shtëpia ka rrjeta. Jetojmë në shpaj. Po. E dyta ishte lini kanatet hapur të dollapeve në shtëpi. Po këto unë nuk e di se si nuk thyn të rinjt me këto kanatat që lënë hapur, se cili janë kanatat. Janë mësuar mi janë kështu. Po pra. Midis kanatave. Kam gati. Dhe e treta ishte ti lë kafshatën e fundit në pjatë. Ajo kafshata e fundit gjithmonë na mësonin kur ishim vegjël që duhet ta ham. Që duhet ta ham sepse po më sa duket ata që bëjnë janë egoist. Na thon që të ikën fat, është rrisku i dhimi. Unë se bëja, do unë havet të fëmijëve. Po po them pas 30 të tjera ti thua. Kemi një tjetër lojë tani që po pret për ju, ajo quhet tiko-tako. O, që në kërkemi gati. Dhe tani tiko e kemi mbaresën gati. E kemi. Mbaresa është ja. Ja. Dy prej jush do të çojnë më shumë fjalë me mbaresën ja. Do të luajmë ne pas pak në Tiko Tako për të fituar 3 muaj të abonimit në aplikacionin digital. 3 muaj. 3 muaj. Atë bëm blendi. 3 muaj. Me ja. 3 muaj. Baklavaja. Mhm. Mbaron me ja. Ditlindja. Kadaifja. Qerrataja. Ai qerataja. Qerataj. Qejfo qerata. Po kujtojm pak edhe pyetjen e pamundur që kemi për sot. Pyetja e pamundur për sot është 2 pika. 19% e njerëzve thonë që nuk e kanë të mirë këtë. Do doni ta kishin ndryshe, po s'kan se si e ndryshojnë. 19% 069 442 873 këtë kanë, se ndrojnë dot. Kjo është Mirushka Bashi te ai filmi famshëm, bishti i qenin, bishti i qenin. Sa do të drejtohen që pra do të shihni bambo fetë. Kështu që kujdes, disa njerëz pra nuk janë të kënaqur me cilësinë e. Kështu nuk është mirë. Domethënë kur thua këtë. Këtë gjë, këtë. Është një gjë.
gjinin, po, nuk përcakton gjinin. Ka gjinin fare ajo, të keqen, nuk bëfsha. Po jo, me jo, flas në gjumë. Në gjumë, e motër, jo, nëse është mashkull apo femër. Hahet. Qërë? Gjinia femërore, gjinia mashkullore. Gjinia që hahet e gjinia që nuk hahet. Po, baron me A. Baron me A. Okej. Femërore. Pa kjo gjë ja, kjo gjë ja. Gjithsesi. Okej. Nuk është asend, është nuk e zë gjeta. Çfarë? Ami, sa them se unë gjej. Mos e thuaj. Mos e thuaj. Po jo, po jo, po jo, po jo. Unë kujtoj një tjetër që mbaron me ja, damllaj ja. Pa, të rëndë damllaj. Ku se erdhe me këtë dasë më më rënda ja. Ishte që uji ngre për pije ngre në hava. Havaja. Havaja. Mir, okay. Belaja. Kavaja. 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 Shamataja. Se do vinë gjitha këto. Jan të gjitha këto që vinë pastaj këto që themin ne. Kikirik haja. Kikirik haja. Tani, kemi dhe një pyetje që ka të bëjmë me dhe këtu ka plasur një debat, nuk e dim tash, duam ndihmë nga gjyqtarët. E zgjidhëm mos si është Bajamja. Është vitet apo vjetët? Është për mua është vjetët, pastaj është e diskutueshme. Për gjyqtarët. Nuk e di pra, nuk e dim. Pra, çfarë është diçka që ka dalë nga përdorimi 20 vjetët e fundit? Kjo e kam shkruar. 20 vjetët e fundit. Por ka polemika. Nëse janë, nëse kanë numërorin, nëse ka numrin e përcaktuar, teknikisht është vjet. Është gjithmonë vjet. Është un marr si referencë për kthimin. Kam 2 vjet në këtë punë. 100 vjet vetëm. Është romani 100 vjet vetëm. Nuk është 100 vite vetëm, dhe çdo herë që është përcaktuar, është sa vite pa ty, kur po nuk është përcaktuar. U bën disa vjet që pres apo u bën disa vite që pres? U bën vite që pres. Kur nuk e ke, kur nuk e numër. Po kam 5 vjet që pres. Uh-huh. Nuk thua kam 5 vite që pres. Po gjithsesi, shumica tani e shkruajnë vite. Vite ka marr përdorim shumë të gjerë, gabim në shumicën e rasteve. Po, do duaj. Kështu që na ndihmoni pak. Pra, e kemi saktë këtë se na thon që kur ke dhe numërorin dhe përcaktorin, pastaj bëhet prap vite, po këtu un heq dorë sepse kaq di. Domethënë kaq di. Gjithmonë kthehem aty librit, un them kam lexuar këtë Robert Schwartz e ka shkruar kështu edhe aty kam ndëgjuar. Më blenë edhe në mendim si ti. Ku ti? E keni bën vite në shtrish ju, e keni futur duart aty gabimisht, pra. Okej. Okay. Tani autori e ka shkruar kështu. Juve merrni sipër autorit, mos po i ki unë gjuhën shqipe. Shkruani juve çfarë doni atje, s'ka problem, është. Mos vërzit blenë. Keni unicorn te telefoni. Shikoj edhe qesh. Jo se bësh kapa, po shkruaj. Bën shkaka. E gjë fundin do ishte të prisha gjakun për për shkëngjësh. Shikoj çfarë thuhet. Përdoret shëndetshëm. Forma e shumësit vjet kur ky emër në shumës ka përpara një numëror ose një përcaktor. Dhe kemi për shembull kanë kaluar 5 vjet që atëherë. Këtë po them. Numëron 5-ën. Pra. Okej. Okay. Je i sakt. Jam i sakt. Ça fiton? Bravo, bën se fiton asgjë. Asgjë. Ke fituar një përqafim nga ne, japim dashurinë këtu, ç'a? Kan po shiko. Po i ke numëruar 5 vjetët e fundit. 5 vjetët e fundit do thuash. Ka një debat këtu kur vjen puna dëgjua. Është shumë si. Atëherë, kalojmë tek kënga e dekadës së fundit që jemi të shkëna go. Shokur e xhep. Atë na ndihmoni 069442873. Shikoni si një dorë të shtrirë të nga Top Albania Radio. Nëse e dini, diferenca midis vjetëve dhe vitesh si do ishte përdorimi i sakt për secilin.